Ka fëmijë që në moshë të vogël ndihen ndryshe nga të tjerët. Ata nuk arrin ta shpjegojnë pse, por gjithmonë ndihen sikur shohin botën ndryshe. Ndërsa fëmijët e tjerë luanin pa menduar shumë, ata vëzhgonin, mendonin thellë, ndjenin emocionet e njerëzve përreth. Shpesh ndiheshin më të qetë vetëm se sa mes turmës. Kërkonin heshtjen, kërkonin kuptim. Dhe shumë herë të tjerët nuk i kuptonin. Disa i quanin shumë të ndjeshëm. Të tjerë thoshin se mendonin tepër. Por ndoshta nuk ishte dobësi. Ndoshta ishte shenja e parë se shpirti i tyre ishte ndryshe. Sepse ka njerëz që Zoti i prek që në fëmijëri. Njerëz që mbajnë një ndjeshmëri të rrallë, sepse një ditë do të kenë një qëllim më të madh. Dhe ndoshta kur ishe fëmijë, edhe ti ndiheshe kështu. Kur ishe fëmijë, a të ndodhte të ndjeje trishtimin e dikujt pa të thonë asnjë fjalë? Ka fëmijë që kanë një ndjeshmëri të pazakontë. Ata hynë në një dhomë dhe menjëherë ndjejnë energjinë e vendit. E kuptojnë kur dikush është i mërzitur, edhe kur ai buzëqesh. Dhe shpesh kjo i lodh. Sepse ndërsa të tjerët nuk vënë re asgjë, ata mbajnë brenda emocione që nuk janë as të tyret. Ndoshta edhe ti ishe kështu. Ndoshta ndiheshe i e rënduar pranë disa njerëzve pa kuptuar pse. Ose ndoshta qaj e lehtë kur shihe dikë të vuante. Shumë njerëz e quajnë këtë ndjeshmëri të tepërt, por ndonjëherë është një dhuratë shpirtërore. Sepse njerëzit që Zoti zgjedh shpesh kanë zemër që ndjen më thellë se të tjerët. Ata nuk shohin vetëm fytyrat, ata ndjejnë shpirtin. Dhe edhe pse kjo i bën të lëndohen më lehtë, është gjithashtu ajo që i bën të sjellin dritë tek të tjerët. Shumë fëmijë të zgjedhur nga Zoti kalojnë kohë të gjata në heshtje. Jo sepse nuk kanë asgjë për të thënë, por sepse mendja dhe shpirti i tyre janë gjithmonë duke ndjerë diçka më të thellë. Ndoshta edhe ti kishe momente kur largoheshe nga të gjithë dhe rrije vetëm me mendimet e tua. Të tjerët mund të mos ta kuptonin. Mund të mendonin se ishe i e mbyllur, i e turpshme, ose i e çuditshme. Por brenda teje kishte një botë që askush nuk e shihte. Një botë pyetjesh, ndjenjash, ëndrash dhe mendimesh që për moshën tënde dukeshin shumë të thella. Ka fëmijë që në vegjëli kërkojnë paqe më shumë se sa zhurmë, kërkojnë kuptim më shumë se sa argëtim bosh. Dhe shumë herë, pikërisht në ato momente heshtjeje, Zoti fillon të formojë shpirtin e tyre. Sepse njerëzit që kanë një qëllim shpirtëror, shpesh kalojnë kohë duke u lidhur me botën e tyre të brendshme, edhe pa i kuptuar ende pse. Ka shumë njerëz që në fëmijëri ndihen sikur nuk përshtaten plotësisht me botën përreth tyre. Ata përpiqen të jenë si të tjerët, të sillen njësoj, të përshtaten me grupin. Por thellë brenda vetes, gjithmonë ndjejnë sikur janë ndryshe. Ndoshta edhe ti e ke ndjerë këtë. Ndoshta kishe miq, por prap ndiheshe vetëm. Ndoshta ishe mes njerëzve, por zemra jote kërkonte diçka më të thellë. Dhe por shumë vite, kjo ndjenjë të hutonte. Por ndonjëherë arsyeja pse nuk ndihesh plotësisht pjesë e kësaj bote, është sepse shpirti yt është thirrur për diçka më të madhe se ajo që sheh përreth. Njerëzit e zgjedhur nga Zoti shpesh nuk ndihen rehat në gjëra sipërfaqësore, sepse zemra e tyre kërkon kuptim, kërkon të vërtetën, kërkon dritë. Dhe edhe pse kjo i bën të ndihen ndryshe, është pikërisht ajo që i bën të veçantë. Ka fëmijë që në moshë të vogël përjetojnë gjëra që nuk dinë si t'i shpjegojnë. Ëndra shumë të forta, ndjenja të çuditshme. Momente kur duket sikur zemra e tyre di diçka para se të ndodhë. Dhe shpesh ata heshtin për këtë, sepse kanë frikë se askush nuk do t'i besojë, ose do t'i quaj imagjinat. Por shumë njerëz që janë zgjedhur për një qëllim shpirtëror kanë pasur shenja të tilla që në fëmijëri. Jo gjithmonë si vizione të mëdha apo mrekulli.
Ndonjëherë janë vetëm ndjesi të thella, intuita të forta, ëndra që mbeten në zemër për vite të tëra. Dhe me kalimin e kohës, ata fillojnë të kuptojnë se nuk ishte rastësi, sepse Zoti shpesh fillon të prek shpirtin e një personi shumë përpara se ai ta kuptoj plotësisht qëllimin e tij. Dhe ndoshta, edhe ti kishe momente që nuk arrije t'i shpjegoje, por që kur nuk i harrove. Shumë njerëz që Zoti zgjedh për një qëllim të madh, kalojnë dhimbje që në moshë të vogël. Ndonjëherë është vetmi, ndonjëherë refuzim, ndonjëherë plagë emocionale që askush nuk i kupton plotësisht. Dhe si fëmijë, ata pyesin veten pse po ndodhe gjithë kjo? Pse ndihen kaq ndryshe? Pse zemra e tyre dhemb kaq shumë? Pse jeta duket më e rëndë për ta? Por me kalimin e kohës, ata fillojnë të kuptojnë diçka. Dhimbja nuk ishte aty për t'i shkatruar, ishte aty për t'i formuar. Sepse njerëzit që një ditë do të sjellin dritë tek të tjerët, shpesh kalojnë errësirë që herët. Dhe edhe pse ato plagë kanë lënduar thellë, ato gjithashtu i kanë bërë më të fortë, më të ndjeshëm dhe më të lidhur me shpirtin e tyre. Një shpirt i zgjedhur nuk lindi fort, ai bëhet i fortë përmes betejave që askush tjetër nuk i sheh. Dhe ndoshta, ajo që të ka lënduar në fëmijëri, ishte gjithashtu ajo që filloi të ndërtonte forcën tënde shpirtërore. Ndërsa shumë njerëz kërkojnë vetëm të argëtohen, ka shpirtra që në fëmijëri kërkojnë diçka më të thellë. Ata bëjnë pyetje që të tjerët nuk i bëjnë. Mendojnë për jetën, për Zotin, për kuptimin e gjithë shkaje. Dhe ndonjëherë ndihen të çuditshëm për këtë. Sepse ndërsa të tjerët fokusohen tek gjërat sipërfaqësore, zemra e tyre kërkon të vërtetën. Ndoshta edhe ti ke qenë kështu. Ndoshta ndjeje një boshllëk që asgjë materiale nuk e mbushte plotësisht. Dhe edhe pa e kuptuar, shpirti yt po kërkonte lidhje me diçka më të madhe. Kjo është një nga shenjat më të forta të njerëzve të zgjedhur nga Zoti. Sepse kur një shpirt është thirrur për një qëllim të veçantë, ai nuk gjen paqe në gjëra boshe për shumë gjatë. Ai kërkon dritë, kërkon kuptim, kërkon diçka që shkon përtej kësaj bote. Dhe pikërisht kjo kërkim i brendshëm është ajo që fillon të udhëheq shpirtin drejt qëllimit të tij të vërtetë. Nëse shumë nga këto shenja të duken të njohura, ndoshta nuk është rastësi. Ndoshta që në fëmijëri, Zoti po formonte diçka të veçantë brenda teje. Ndoshta momentet kur ndihesh ndryshe, kishin një arsye më të thellë. Dhimbjet që kalove, vetmia që ndjeve, ndjeshmëria që të lodhte, pyetjet që mbaje brenda vetes. Asgjë nuk ishte e kotë. Sepse shpesh njerëzit që Zoti zgjedh për një qëllim të madh, kalojnë procese që të tjerët nuk i kuptojnë. Ata formohen në heshtje, në lot, në beteja të fshehta. Dhe pikërisht aty, shpirti i tyre fillon të bëhet më i fortë. Ti nuk je këtu rastësisht. Dhe ndoshta kjo video është një kujtesë që kishe nevojë ta dëgjoje sot. Mos dysho në veten tënde vetëm sepse je ndjer ndryshe gjithë jetën. Ndoshta ajo ndryshueshmëri ishte shenja se Zoti kishte vendosur një dritë të veçantë brenda teje. Një dritë që nuk duhet fshehur. Sepse një ditë, ajo mund të ndriçojë jetën e shumë njerëzve.